Çatia e kishës së Shënthanasit, e cila u dëmtua pak ditë më parë nga sulmet e shiut, do të restaurohet. Ministria e Kulturës ka miratuar projektin për ndërhyrje të menjëhershme në çatinë e këtij monumenti kulture. Sipas drejtorit të trashëgimisë kulturore në Korçë, Gjergj Koke, punimet do të fillojnë para sezonit të dimrit për shkak të ndryshimit të kushteve atmosferike. Është vërtet shqetësuese ku një pjesë e madhe e çatisë është e shëmbur dhe gjithë çatia është gati në shëmbjen totale. Ministria e Kulturës ka përditësuar projektin e hartuar në vitin 2019, ku kemi relatuar gjithë situatën aktuale të kishës të Shënthanasit dhe më pas Këshilli Kombëtar i Restaurimit ka marrë një vendim për të miratuar projektin në dy faza. Nëse do të kap dimri, është e pamundur që të punohet në Voskopoj në atë lloj sipërfaqe aq të madhe të çatisë. Për shkak të kësaj është duke kërkuar gjithë mundësitë e financimit dhe nisën sa më shpejt punës për ta restauruar çatin dhe kishën e Shënthanasit në Voskopoj. Kisha e Shënthanasit i përket fillimit të shekullit të 17, atëherë kur është edhe lulëzimi i Voskopojës, që në kulmin e saj ka pasur 35.000 banor, 24 kisha, akademi e shtypshkronjë.